komplet, letë festojnë të gjithë, se unë kam prit kaq shumë vite, dhe duhet bëhet një dasmë e madhe. Rovena, ti ke thonë që në dasmën tënde do t'i ftosh 2000 persona. Po. Na trego është gati. Shpresoj mos ketë në pandemi, se atëre ky rregull edhe kjo dëshira ime nuk do të respektohet. Do të dua edhe më shumë. Tani e kam vendosur 5000. Do gjej një fush futbolli kështu, tani nga 2000 bëhet 5000. E kur? Me çfarë mendje? Po, komplet le të festojnë të gjithë se un kam prit kaq shumë vite. Dhe duhet bëhet një dasmë e madhe, pse jo të gjithë miq, dashamirësit e mi, Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp. Do të thon krejt malavala, malavala, open invitation. Edhe na këto, krejt. Kur, kur? Pyetja ishte kur? Jo, sta kur, tha a 2000 apo kështu më duk sikur thonë. Po, ishte po. Tash, a është gati? Do të të marrë telefon ta tregoj. Okej. Ok, me rëndësi e arritëm diçka, prej 2000 shkojmë 5000. Po, 5000 direkt. Ok. A ju pëlqen kur të krahasojnë me Adelina Ismailin? Pse jo, Adelina është njëra nga femrat më të bukura shqiptare dhe pse jo. Edhe njëra nga këngëtaret më të lezetshme që pse jo. Besoj edhe Adelinën kur e krahasojnë me mua i bëhet qef, inshallah. Ok. Të kanë thënë shpesh kështu? Po. Në Kosovë, sidomos. Në Shqipëri, më thonë gjanë me Irene Papas, ose me disa personazh tjerë të njohur atje, po që Adelina është të lezeqme knashëm. Okej. Faleminderit shumë. Shefke, për shumë vite keni qenë bashkëpunëtori Begjat Pacollit. Si pas jush, pse nuk pati sukses politik ashtu që shkoa në biznes? Ashtë pyetje interesante. Unë konsideroj se angazhimet e tija dhe bizneset në përgjithë botën kanë qenë jo të mjaftueshme, sepse subjekti politik kërkon maksimum angazhim në vendin ku vepron për me kriju strukturën e cila me pas të sjellë votues dhe ngritë subjektin. Ndaj mendoj që kjo është ajo, dhe pse kom dalë kahem nga subjekti, po me gjithatë, mendoj që kjo është, po thëmë, ai problemi bazë. Okej. Keni qenë ushtari UÇK-s, cili ka qenë momenti më i vështirë gjatë kohës së luftës? Do të them, me gjitha vështirësitë se lufta nuk ka, shumë ka rastet pakta, që aty ka gëzim, me gjitha ato që mund të sjellë lufta, sepse të shpeton kolegu pa uvraj, është një lloj gëzimi se ka pas mundësi më uvra, për shembull, apo nisiti të shpetoj nga, ta them, shkatërimi, por momenti ma kritiki imi ka qenë, po mendoj, ma i vështiri, kur e kom marrë informacionin se është vragim Ramadani. Arsyja është se kom qenë shkollën.